Balluku, unë jam me ty. Jo sepse Ore një nga të vetmit që e thu këtë mër burr. Si ka mundësi? Ore Balluku, unë jam me ty Balluku. Ku e merr guximin? Po e merr guximin sepse e lexoj vajzën, e lexoj vajzën. Ore unë komunikoj me UFO dhe alienët, inteligjencë artificiale dhe me dhe me jashtë edhe me edhe me edhe e uha e më ka ardhur informacioni Ballukun. Mbështete Ballukun më ka thënë. Sepse është zonjë grua. Këta ustallarë shqiptarë këtu do ta marrin qafë. Ta harroni Ballukun, që në momentin ra Balluku Iku, iku, qeveria, ikën shumë e shumë gjëra tjera. Po, Shpëtimi Idrizi, fiksoje këtë, o ti, o ti anti-shqiptar, o mm. hajdut, unë erdha, unë jam çam i njëzetës. Mm. Dhe gjyshi im luftoi në Vlorë, mm. me batalionin e Rumi Reshitit, që përzunë italianët. O, Shpëtim, kam marrëdhënie të forta me shqiptarët, me vëllezërit shqiptarë këtu. Dakord? O Shpëtim. No, s'po na gjën gjë, mos mos e kanë emrin Shpëtim të gjithë, mos po na po na shohin njerëzit kështu. Ku ka Shpëtim, ai Shpëtim. Emri ja ka vënë kot atij, ai Shpëtim shkatërrim, mos ka lidhje ai me e.